Banorët e rrugës Shkumbini në lagje nr. 14 të qytetit prej disa ditësh janë ngritur në protest. Shkak është bërë projekti i ri që do të shërbejë për rikualifikimin e këtij segmenti. Ne kemi bërë sa kërkesa me fjalë, ka kohë që i bëjmë të kërkesa dhe prapë ne nuk na vjen ujë në zjarr për atë punë. Ne kemi kërkuar që kanalit mos të mushet me ranë, po të mushet me shakull, si mos kushtesh që i ka, dhe me gurë. Këto kanë fut vetëm me ranë, edhe bila kanë avancuar që me kalu me fjalë që mos tashojnë kush kanalin. E kanali që tani ka marrë harkun e vetë. Edhe e dyta, për 7-8 shtylla që janë, e dy kabina, kja është skandali se po t'i largojnë ta, ne hapet horizonti dhe nuk ka nevoj me dalë asë protest, asë me dalë rrugët, asë gjë. Ne dalim e kërkojmë për zë gjë. Plus merë gjave shpare. Qa tjeti fotet mi fjallë, si që është kabina, qa tjeti fotet mi fjallë avullin në thëllësi, gjëve të shishkone je puna ti si që ka ndër, së mos më interesën fare. Po, ne na në dëmëtën shumë, se i thonë, 20 sa shpijit a fila shpria tje me zbrit poshtë. Po, 20 sa shpijit dhe në shëllëvojt e ku shkojmë ne. Ne na shkatronë komplet. Ne këna deshti jetë me nërtu, sot na shkatronë. Në mbështetje të banorëve para ditën e sotme ka qenë edhe Partia Demokratike Durrës. Nga kjo zonë, kreu i degës Ferdinand Xhaferraj e ka cilësuar këtë projekt si një vjedhje abuzive. Pra këta, mbasi thonë që i fituan zgjedhjet, me shtet, me pushtete, me kriminal, kujtojnë se do e mbajnë mandatin e tretë me policë. Banorët kërkojnë që ti vi zgjidhja dhe këta vinë me policë. Është një rast skandaloz, një vjellje abuzive. Në qofë se flasin për një investim publik, për një rrugë për të shërbyer komunitetit, ky rast tregon që këtu nuk ka kush ndërmën të shërbej komunitetit. Këtu vihet thjesht për të abuzuar e për të vjellur. Sepse në fundi qofë se rruga bëhet për këta banor, gjeja më normali dhe ishte konsulta në komunitet. Ulja me këta banor, si mund të përfitoni sa më shumë nga ky shërbim. Kurse këtu nuk ekziston fare ky shqetësim, sepse i vetmi prekupim është si të vjellim, si të abuzojmë. Nuk ka asnjë arsye që banorët dalin protest për një rrugë që i shërben komunitetit. Banorët kanë shqetësim për cilësinë e investimit, përsëri këtu do ketë përmbytje, një ferri përvitshëm me përmbytjet në zonë. Banorët kërkojnë që investimi ka të gjitha mundësitë bëhet sipas parametrave të shërbej komunitetit, spostohen shtyllat e investimit të jetë cilësor. Qofse bëhet fjalë për një investim publik, shqetësimi kryesor i bashkisë dhe institucionit do të jetë si ky investim të shërbejë sa më shumë komunitetit. Këtu komuniteti nuk pyetet fare. Dhe më keq akoma shkohet në luftë me komunitetin. Nuk arrit ta kuptoj. Ç'është kjo arrogancë? Kjo është fytyra mandatit tret. Prisha e banesave dhe cilësia e dobët e punimeve janë dy nga shqetësimet e këtyre banorëve që sipas zotit Xhaferraj njihen si votues të së djathtës. E para është babzia për të përfituar e për të korrupsion masiv. Të përfitojnë nga miliona deri te qindarkat. Mos lënë asgjë për komunitetin. Tjetra pastaj është logjika e që ju sapo e thatë, sepse kjo zonë ka votuar shumë fort për Partinë Demokratike. Ndërkaq, po sipas banorëve ditën e sotme, në këtë zonë nuk është punuar për shkak të abuzimeve që po bëhen të ditura nga vetë ata.